Ministri në detyrë për Evropën dhe punët e jashtme Gent Cakaj u shpreh se Shqipëria nuk duhet të bëj hapa pas për interesa partijak, por duhet të angazhohet për interesin kombëtar. Duke folur për zgjedhjet e 30 qershorit në konferencën për shtyp me ministrin e jashtëm të Hungarisë, Cakaj u shpreh se duhet të ketë përparësi agjenda evropiane e vendit përpara çfarëdo lloj llogaritje politike. Nuk kemi nevojë që nëpërmes sjelljeve avanturiere të bartim një rrezik të tillë që rruga e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian të vështirësohet tutje. Ndaj, sjellja e përgjegjshme dhe demokratike e gjithë secilit këtu nuk është më çështje zgjedhjesh personale, por është çështje detyrimi kombëtar. Në fokus të ministrit të jashtëm të Hungarisë ishte antarësimi në Bashkimin Evropian, sipas i vendimi BE-s për shtyrjen e bisedimeve me Shqipërinë ishte kontradiktor. Hungaria jo vetëm që ndihmon dhe mbështet zgjerimin, por është një nga drejtimet kryesore që duhet të mbajë Europa. Mendojmë që në këtë zgjerim, kjo do ta forcojë edhe më tepër Europën e Bashkuar dhe vendimin e javës së kaluar që e ka shtyrë lidhur me hapjen e bisedimeve të integrimit e quajmë kontradiktore me vendimin e parimit të saj, por që është kontradiktore edhe me interesat e Hungarisë. Në konferencën e përbashkët për shtyp, Cakaj falenderoi Hungarinë për mbështetjen ndaj Shqipërisë në rrugën e saj të integrimit, por tha se ndihma e miqve të Shqipërisë duhet të shoqërohet me përpjekje, vullnet dhe veprime politike të brendshme që nuk pengojnë, por ndihmojnë në hapjen e negociatave.